si pas njoftimit që vjen nga zëdhënësia hidrogjonit jugor në prizënveri e Krasniqi njofton se konsumatorët e fshatrave Zhur, Vërmiç, Dobrusht, Shkoz në piken kufitare të Murinës po përballen me munges të furnizimit me uj të pijes për shkak të paraqitjes e defektit në rrymë të ekstacioni pompave në Vërmiç. Me rastin e sanimit të defektit do të rikthehet furnizimi me uj të pijes ka bërë të njohur zëdhënësia e hidroregionit jugor në prizren zonja Krasniqi.